Në 125 faqe, apo gati dy më shumë se ligji aktual është përpiluar projekt ligji ri për bankat për të cilën diskutimi publik ka përfunduar. Në 143 nene me projekt ligjin e ri ndryshon kushtet për këto institucione financiare. Nga hyrja në fuqie këti projekt ligji, bankat duhet i kjenë kapital në gjdo ko, jo më pak se 10 milion euro parat gatshme, apo 3 milion euro më shumë se sa parashe ligji aktual. Asë në këtë projekt leqë nuk është përcaktuar përqindja normave të interesit, por si qëtuet në nenin 71, Banka Qëndrore e Kosovës mund të bëjë një gjëtë të tjilë. BQK-ja mund të përcaktoj metoden uniforme të logaritjes dhe shpaljosje se normave të interesit dhe në veçanti ato që kanë të bëjnë me huadhenjen bankare dhe veprimtarin e depozitave. Në projekt ligjineri u retën edhe dënimet në rase evidentohen që bankat kanë bërë shkelje. Një gjopë prej 50.000 euro apo dhe në 10% të gjithsej qarkullimit neto vjetor do t'i caktuar një banke për shkeljet në vim. Dështimin për të hartuar, minbajtur dhe përdicuar planet e rime këmbjes dhe planet grupore të rime këmbjes që shkelin nenin të djetët dë, dështimin për të siguruar të gjithë informacionin e nevojshëm për zhvillimin e planeve të përmbylljes që shkelin nenin në djetët nëndë. Projekt Ligjë, sa ishte në diskutim publik, komente mori vetëm nga Fondacioni Kosovar për Shqoqërin Civile në lidhje me mbrojtjene konsumatorve. Ndërgaj që pas diskutimit publik, Projekt Ligjë do t'ju dërzohë deputetve fillemisht në Komisione Parlamentare e më pas do të dërgohet në seans për miratim.